Gazmend Bardhi konfirmoi sot publikisht pazarin Rama Berisha për të kapur spakun dhe reformën në drejtësi. Bardhi pranon se rithemelimi është i hapur për të diskutuar propozimin e kryeministrit Rama për t'u bashkuar komisionit të posaçëm parlamentar, i cili synon të kap drejtësinë e re. Në një konferencë për mediat, Bardhi i dha okay në Ramës për ta sjellë propozimin në kuvend. Nuk i përgjigjem asnjë ftese, kur kjo çështje të jetë çështje e kuvendit, do keni edhe qendrimin e grupit PD-s, sa i takon qendrimit të tij për agjendën europiane të Shqipërisë. Përgjigja ime ishte ajo sa bëra me dije, kur tjetë pjesë e agendës së parlamentit do keni përgjigjen. Ne nuk e dim çfarë është komisioni i posaçëm, s'mund përgjigjem për një gjë që nuk është në procedura parlamentare. Duhet të shikojmë objektin e këtij komisioni. Nuk mund të hamendsoj se çfarë do jetë detyra e këtij komisioni. Preferova të mos kem një koment. Qëndrimi ynë është që mbështesim çdo çështje që lidhet me integrimin europian të vendit, thot Bardhi. Po mirë more zoti Bardhi, se jeni edhe juriste profesionist. Pse bëni sikur nuk e dini qëllimin e vërtet të këtij komisioni të posaçëm? Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Zyrtare Engeled Alibeja i denoncoi sot kapjen e spakut që po tentohet nga pazari mes Ramës dhe Berishës. Bëhet fjalë për projekt rezolutën që prezantoi një ditë më parë kryeministri Rama e që dukshëm është tentativë për të kontrolluar spakun e që synohet arrihet mes tij në bashkëpunim me Berishën. Tashmë publiku u njoh me projekt rezolutën që u hodh në meydanin e politikës për të hedhur pak dritë çfarë ajo përmban, po përdoret një njëjtën shprehje që përdora një muaj më parë. Djalli fshihet në detaje, thot Alibejaj. Ky fundit shpreh bindjen se po synohet hyrja në reformën në drejtësi nëpërmjet parlamentit. Alibeja i thotë se prova gjenerale u kalua me amnistin penale. Kemi arritur të ekstraktojmë element të rëndësishëm në rezolutë që përbëjnë thelbin e saj. Si për shembull, palët garantojnë pakthyeshmërinë e reformës së drejtësisë. Fuqizimin e paansisë së gjyqësorit. Me fjalë të tjera, synimi i deklaruar është të ndërhyhet në reformën në drejtësi nëpërmjet parlamentit. Nuk e fshehin teksa në pikën 8 thonë që për këtë synim do të ngrihet një komision i përhershëm parlamentar. I hetuari kërkon të ndryshojë rregullat e atij që heton. Do ta bëj duke përfshirë vendin, thot ai. Edhe pse i Leverdis kjo punë mund të jenë bashk, pasi hallin e kanë përbashkët e rrjedhimisht shpëtojnë po bashk. Ilir Meta bën sikur është mërzitur që Edi Rama do kontrolloj spakun përmes një komisioni që tenton të ngrejë e që e paralajmëroi një ditë më parë. Kreu i Partisë së Lirisë e quan këtë një përpjekje të dëshpëruar të Ramës për të ikur dështimeve skandaloze në këta 11 vjet. Për Metën kjo është një manovër dhe gënjeshtër e radhës. Si nuk i mjaftuar një njeriu 11 vite për të bërë reformat? Ky nuk la premtim e reform pa premtuar, por bëri vetëm Ramaformën dhe reformën administrative strate ktheu në Ramaform, thot Meta. Ky i fundit thekson se fal rilindjes Shqipëria po bëhet një vend laborator eksperimentesh të posaçme. Ai thot se askush nuk pret reforma nga Rama, pasi sipas tij reforma e vetme e kryeministrit është popullimi. Nuk e kuptoj çfarë është ky komision i posaçëm. Ky është një vend që fal rilindjes po bëhet laborator eksperimentesh të posaçme. Janë shashka që nuk çuditsin askën, nuk pret askush reforma nga Rama. Reforma e vetme e Ramës është popullimi, thot Meta. Kryeministri Edi Rama qen ka më i fortë se mendonim. Ai pas ka me vete dhe amerikanët, edhe kur bën punë të këqija, si ajo që paralajmëroi një ditë më parë përmes një komisioni të posaçëm se do të marrë nën kontroll spakun. Sot ambasada amerikane ka bërë një reagim të çuditshëm. Partia Socialiste dhe grupet e tjera të opozitës, veçanërisht grupi i Berishës, do të ngrenë një komision parlamentar që do të monitorojë organet e pavarura dhe madje do të rishikojë ligjet e reformës në drejtësi. Por ambasada amerikane e sheh sinizëm pozitive. Propozimi për të çuar përpara përpjekjet e Shqipërisë që lidhen me qeverisjen e mirë, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin është premtues. Si partner në mbështetje të Shqipërisë prej kohësh, SBA-t përgëzojnë përpjekjet që bazohen në suksesin e reformave të mëparshme, ndërkohë që bëjnë bashk grupe politike, shoqërinë civile, biznesin dhe të tjerë për të çuar përpara reformat kritike që janë të nevojshme për rrugën e Shqipërisë drejt antarësimit në BE dhe bashkësinë euroatlantike. Nxisin pjesëmarrjen e të gjithë shqiptarëve që synojnë të përmirësojnë të ardhmen e Shqipërisë dhe presin me kënaqësi të shohim rezultatet e dalë nga një proces transparent dhe bashkëpunues, thuhet në reagim. Komentet bëjeni vetë. Sot umbloth Komisioni Hetimor për sistemin TIMS, ku palët përsëri nuk e gjetën gjuhën e përbashkët. Sherri i parë nisi mes kryetarit Saljani dhe nën kryetarit Gogu për të lejuar ekspertët të flasin. Këta të fundit kërkojnë kohë për të dalë me një raport për planin e hetimit, por kjo nuk është pranuar nga Saljani. Ai thotë se nuk shkojnë në komision për të tallur dhe për të bërë sikur, ndërsa shton se nuk bën sens që të vihet në çdo seancë me kërkesë përshtyrje. Saljani denoncon se kryeministria është jashtë juridiksionit të shtetit pasi prej 3 javësh nuk kthejnë përgjigje. Njëjtën gjë ka bërë dhe prokuroria e Tiranës, ku është dinastia Felaj që nuk denjojnë të kthejnë përgjigje.
Ministria e Ekonomisë mbajti sot një dëgjes publike për të larë sytë me planin për menaxhimin e bylisit dhe klosit financuar nga Bashkimi Evropian, dy zona arkeologjike që parashihet të administrohen me fondacion. Zëvendës Ministria e Kulturës Lira Pipa thotë se plani synon zhvillimin e infrastrukturës me qëllim promovimin, ndërkaq shefi i bashkëpunimit në delegacionin evropian Hubert Perth thekson se dëgjesa e opinioneve dhe shqetësimeve, ashtu si integrimi dhe dalja me një zgjidhje është shumë e rëndësishme për Shqipërinë dhe Bashkimin Evropian. Mirpo opozita është kundër, deputetja demokrate Ina Zhupa thot se bëhet fjalë për rast flagrant se si menaxhohen paratë e BE-s. Bylisi ka një rast flagrant se si tërsohen paratë dhëna nga BE. Ka 900 mijë euro të harxuara në rroga, udhëtime, zyra, ndërkohë janë gati 6 milionë euro për ta nxjerrë Bylisin në pa e për ta bërë një nga pikat më atraktive të Shqipërisë. Por të përgatisësh dosjen e Bylisit e të mos kesh një fjalë për ta bërë pjesë të UNESCO-s, kjo tregon se nuk synon njohje ndërkombëtare të tij, thekson Zhupa. Kjo e fundit e paralelizon këtë rast me atë që po ndodhet edhe me Butrintin, edhe vetë arkeologu Neritan Ceka, që është edhe një nga autorët e planit menaxhimit, ka qëndrime kontradiktore. Në fillim foli si autori i planit dhe pastaj e kritikoi atë dhe paralajmëroi bojkot. Shqipëria është në negociata me një shtet të huaj për të marrë 40.000 punëtorë të kualifikuar. Lajmi u konfirmua nga sektori i punësimit në Ministrinë e Ekonomisë dhe marrëveshja pritet miratohet në muajin qershor nga qeveria shqiptare. Pra prash, populimi nuk është më hall, madje paska qenë dhe plan. Për këtë lajm reagoi menjëherë gazetari Artan Hoxha, i cili thotë se më në fund kryeministri Edi Rama ka planuar të vërtetën se Shqipëria ka humbur fuqinë vitale të saj. Gazetari thotë se Rama po tenton ta shesë si mrekulli ekonomike importimin e 40.000 emigrantëve që do përdorin Shqipërinë si trampolin për të drejt BE-s. Më në fund edhe padishau e pranoi të vërtetën. Shqipëria ka humbur fuqinë vitale të saj, krahun e punës. Pas ardhjes së 10 milion turistëve tani do të na shesin për mrekulli ekonomike edhe importimin e 40.000 emigrantëve të kualifikuar. Të paktën mundohuni t'u merrni pasaportat sa shkeli në Shqipëri, në të kundërt brenda javës do na lënë pendët duke shkuar drejt BE-s, thot Hoxha. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis nuk do që homologu Edi Rama të mbajë takimin e 12 majit me emigrantë shqiptar në Athinë. Ai e cilëson si të panevojshme vizitën e kryeministrit Rama në Athinë. Mitsotakis thotë se Rama nuk vjen si i ftuar i qeverisë greke, po vjen për të biseduar me bashkëdhëtarët e tij. Është e drejtë e tij një zgjedhje që më duket e panevojshme. Ne kemi probleme me marrëdhëniet greko-shqiptare, thot ai. Për mitingun e Ramës në Athinë ai thotë se nuk do ta ndalojnë, por as nuk do ta lehtësojnë. Nga ana tjetër kryeministri grek kritikon edhe Bashkimin Evropian. Komisioni Evropian e cilësoi rastin e Fredi Bellerit si një problem dypalësh që nuk duhet lidhet me bllokimin e integrimit të Shqipërisë, por sipas Mitsotakis, çështja e ndalimit të betimit të Fredi Bellerit është europiane jo dypalëshe. Madje sipas tij, minoriteti grek në Shqipëri është i përfaqësuar në zgjedhjet europiane me dy kandidatë, duke i referuar Fredi Bellerit dhe Piro Dhimës. Lideri i partisë më të madhe opozitare në Greqi, Siriza, Stefanos Kaselakis, ka nisur një tur takimesh në rajonin e Epirit, turi që do të zgjasë 3 ditë sipas mediave greke. Parashikon një vizitë në bashkitë minoritare greke në jug të Shqipërisë, por jo në Himar. Ai do të ndalojë në fshatra minoritar si Jorgucati e Bularati dhe do të ketë takime me sipërmarrësit minoritar në bashkinë e Dropullit. Mediat greke e quajnë si të çuditshëm faktin që Kaselakis ka përjashtuar nga turi i tij Himarën dhe se nuk do të takojë as Fredi Bellerin. Ministri i Brendshëm Tauland Balla foli sot për operacionet anti-kanabis, ku bën një bilanc të vitit që lan pas. Balla shpall këtë vit si objektiv goditjen e madhe asfiksuese ndaj fenomenit të kultivimit të drogës. Policia e shtetit vion goditjen e grupeve kriminale të përfshira në kultivimin apo prodhimin e lëndëve narkotike. Përgëzime drejtorisë policisë Gjirokastër për operacionin gjatë cilit u godit një rast i përshtatjes banesës për kultivim të kanabisit. Gjatë vitit 2023 u goditën 28 grupe kriminale me aktivitet në fushën e kultivimit. Janë kryer 171 operacione policore, janë goditur 335 raste për kultivim të bimëve narkotike, janë asgjësuar 293.047 bimë narkotike kanabis sativa, me 273 shtetas të ndaluar dhe vendosur në akuz. Viti 2024 duhet të shënoj goditjen më të madhe asfiksuese dhe përfundimtare ndaj fenomenit kultivimit, prodhimit dhe trafikimit të kanabisit, thot Balla. Prokuroria e Durrësit sekuestron pasuritë e shtetasit Sejmir Gjepali, i dënuar në Shqipëri dhe Itali për pjesëmarrje në organizatë kriminale në trafikimin e lëndëve narkotike. Sejmir Gjepali është një emër i njohur për drejtësinë shqiptare si pjesë e grupit Abdylajve. 50 vjeçari u arrestua me qëllim ekstradimin në janar të vitit 2022 pasi ishte në kërkim ndërkombëtar. Gjykata e Milanos në Italinë vitin 2011 e dënoi me 24 vite e 2 muaj për veprat penale pjesëmarrje në organizatë kriminale dhe trafikimin e lëndëve narkotike. Gjepali ka qenë i arrestuar në vitin 2018 në Shqipëri për
laboratorin e heroinës në Has, së bashku me antarët e tjerë të grupit Avdylajve, ku goditën 4 grupe kriminale. Ai u bë protagonist pasi më 30 maj të vitit 2020 ishte pjesë e grupit që ndez në revoltë në burgun 313 në Tiranë. Ai ka qenë po ashtu edhe subjekt i OFL-s. Kryeministri Albin Kurti sfidon ndërkombëtarët kur thotë se Kosova nuk pranon asociacionin si kusht për antarësim në Këshillin e Evropës. Gjatë mbledhjes së qeverisë në Prishtinë, Kurti thotë se Kosova është duke u përballur javët e fundit me një kusht të ri, i cili nuk ka të bëjë as pak me antarësimin në Këshillin e Evropës. Në këto javët e fundit u përballëm me kusht të ri që nuk ka të bëjë me standardet e antarësimit në Këshillin e Evropës. Ne dëgjuam që ka kryeqytete që po kushtozojnë finalizimin e procesit të antarësimit me dërgimin e një dokumenti në gjykatën kushtetuese të Kosovës, thotë Kurti. Ky fundit bën me dije se kanë kërkuar që draft statutit bëhet pjesë e pakos marrëveshjes bazike të Brukselit dhe aneksit të zbatimit të Ohrit dhe të nënshkruhet për të bërë ligjërisht i obligueshëm dhe i zbatueshëm, por që u refuzua nga Serbia. Beogradi mikpriti sot presidentin kinez Xi Jinping në një ceremoni të posaçme shtetërore. Të dy udhëheqësit propaganduan një partneritet të hekurt midis vendeve të tyre, së bashku me Hungarinë, e cila është ndalesa e radhës e presidentit Xi Jinping. Serbia është mbështetësja më e fortë në Europë e projektit madh infrastrukturor të Kinës, të njohur si Breza dhe Rrugë, nëpër pjesë të Azisë dhe Evropës. Ata diskutuan për investime disa miliardë eurosh në vendin ballkanik, i cili synon integrim evropian, por ruan lidhjet ngushtë me Rusinë dhe Pekinin. Presidenti Xi Jinping, i mëgjepsur nga pritja, shfaqi besimin se vizita e tij do të hapë një kapitull të ri në marrëdhëniet midis dy vendeve. Serbia është bërë partneri i parë strategjik i Kinës në Europën Qendrore dhe Lindore, thot Xi Jinping. Për presidentin serb sot po shkruhet historia. Vučić thot se Serbia e konsideron ishullin e Tajvanit, që Pekini e sheh si një provincë e shkëputur si pjesë të Kinës, ashtu siç Kina e konsideron Kosovën, e cila shpalli pavarësinë vitin 2008 si pjesë të Serbisë. Avionët e prodhimit rus MiG-29 shoqëruan avionin e presidentit kinez derisa arritin Beograd mbrëmjen e së martës. Rusia godet infrastrukturën e rëndësishme ukrainase në 6 rajone gjatë natës. Rusia lëshoi më shumë se 20 dron dhe raketa gjatë sulmit. Bilanci është me dëme të mëdha dhe shkatrim të disa ndërtesave, por fatmirësisht nuk raportohet për viktima. Ministri i Energjetikës në Ukrainë cilëson si një tjetër sulm të madh në industrinë e energjisë. Kryetari i administratës ushtarake në rajonin jugor Zaporizhia, ku ndodhet termocentrali bërthamor më i madh në Europë, thotë se qëllimi i bombardimeve ruse ishin objektet e infrastrukturës civile dhe jetike. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski thotë se Rusia kreu sulme me së paku 50 raketa dhe 20 dron. Ai thekson se sulmet ndodhën në ditën e përkujtimit dhe të pajtimit, të cilën Kombet e Bashkuara e shpallën për nder të atyre që humbën jetën në luftën e dytë botërore. E gjithë bota duhet ta kuptojë qartazi se kush është kush, thotë Zelenski. Ky fundit e barazon agresionin rus kundër vendit të tij me veprimet e Gjermanisë naziste që nxitën atë luftë. Rusia ka sulmuar gjatë gjithë kohës infrastrukturën energjetike të Ukrainës, që prej nisjes së pushtimit në shkurt 2022. Këngëtarja Besa Kokdhima po bëhet gati për performancën e natës së dytë gjysmëfinale të Eurovision 2024, që do të mbahet nesër në Malmö të Suedisë. Besa zbulon se veshja për performancën e saj nuk do të jetë asnjë nga ato që ka veshur në prova deri më tani. Artistja thotë se ka marrë komente të shumta për fustanin e bërë posaçërisht për të nga marka italiane Melik Street dhe se fansat nuk e pëlqyen, por i siguron se nuk do të jetë ai fustani me të cilin do të dalë në skenë. Këngëtarja zbulon se familja e saj do të mbërrit ditën e nesër me në Malmö për ta ndjekur dhe mbështetur nga afër. Besa do të interpretoj këngën Titan e dytën radhë dhe pyetur nëse kjo gjë e penalizon, pasi nga eksperjenca ata që këndojnë të parët nuk kualifikohen finale, ajo thotë se nuk e mendon as pak kështu.